Ministri i Jashtëm i Greqisë Nikos Dendias ka zhvilluar një bisedë telefonike me kryeministin e Shqipërisë Edi Rama. Lajmi është bërë i ditur nga Ministria e Jashtëm e Greqisë nëpërmjet një postimi në rrjetin social Twitter. Komunikim telefonik i ministrit i Jashtëm Nikos Dendias me kryeministin e Shqipërisë Edi Rama. Në fokus marrëdhëniet dypalëshe dhe zhvillimet në rajon, thuhet në njoftimin e shkurtër të Ministrisë së Jashtme Greke. Ndërkaj, kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis, duke folur të mërkurën në parlament, ka zbardhur arsyen se pse ministri i Jashtëm grek i telefonoi zotit Rama. Shefi diplomacisë greke i ka telefonuar shefit të qeverisë shqiptare, i cili siç dihet mban edhe postin e ministrit të Jashtëm. Dendja se ka informuar zotin Rama mbi vendimin e qeverisë greke për të zgjeruar në 12 milje ujrat territoriale të Greqisë. Të njëjtin informacion, Dendja se ka përcjell edhe ministri i Jashtëm italian, siç tha zoti Mitsotakis. Por Dendja dhe Rama kanë diskutuar edhe mbi vizitën që do të bëjë së shpejti në Tiranë ministri i Jashtëm grek. Kryeministri Mitsotakis tha se në fokus të kësaj vizite do të jetë diskutimi për gjetjen përfundimtare të zgjidhjes në çështjen e marrëveshjes për zonat detare. Kujtojmë se mbushën 10 vjet që kur gjykata kushtetuese e Shqipërisë e rrëzoi këtë marrëveshje, e cila ishte nënshkruar në vitin 2009 nga Tirana dhe Athina. Shefi i qeverisë greke foli sot në parlament gjatë një seance plenare për ratifikimin e marrëveshjeve të ngjashme, pra për zonat detare që Greqia nënshkroi kohët e fundit me Italinë dhe me Egjiptin. Natyrisht, shkuarja e ministrit grek në Tiranë thyen një akull, thyen një ngërç i cili vazhdon në marrëdhëniet shqiptaro-greke që prej tetorit të paktën të vitit 2018. Është një ngërç i cili dashur pa dashur ka reflektuar edhe mbi jetën e përditshme të qytetarëve shqiptar që jetojnë e punojnë në Greqi, pavarësisht se mjaft prej problemeve mund të kenë natyrë administrative dhe lidhen me performancën e dobët të administratës greke, gjithsesi një frymë më e mirë në raportet ndërmjet Athinës dhe Tiranës, mendojmë se do të mund të shërbente që një pjesë e këtyre problemeve të zgjidheshin. Dhe ky në fakt është edhe mendimi i mjaft prej bashkëadhetarëve tan me të cilët diskutojmë. Kështu, në pritje të datës se kur zoti Dendias do të shkojë në Tiranë, do të dëshironim që në agjendën e vizitimeve të mos jetë vetëm marrëveshja për detin, po të jenë edhe çështje që prekupojnë sot qytetarët shqiptar në Greqi, çështje të cilat, siç e thash, me mirë kuptim mund të zgjidhen. Kuptoj se si u zgjidh çështja e vulës apostile, apo si u arrit zgjidhja gjysmake me shumë vonesë për çështjen e patentave shqiptare në Greqi, që një pjesë shumë e madhe e bashkëadhetarëve tanë nuk mund t'in konvertojnë për shkak të një kushti në marrëveshje që patenta duhet jetë marrë para marrjes së lejes së qëndrimit. Këto pra janë çështje të cilat besoj me mirë kuptim zgjidhen, sepse nuk janë çështje esenciale dhe nuk influencohet pozita e njërës qeveri apo e tjetërës në vendet e tyre respektive.